अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलस्सलाह हय्या अलल फलाह हय्या अलल फलाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अन्अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन व अम्मा बिनिअमति रब्बिक
अपने रब की नेमत का इजहार करता रहे। अल्लाह ताला की नेमतें दुनियावी भी हैं और Dhe tregoi bekimet e Zotit tënd. दुनियावी Ky është नेमतें përkthimi i ajetit që recitova. Bekimet e Zotit të lartësuar janë edhe materiale, edhe fetare, edhe shpirtërore. Bekimet materiale, pra të kësaj bote, i jepen çdo kujt, pa dallim. Ata që kanë lidhje me Zotin e lartësuar, që besojnë në të, Zotin e kujtojnë si burim i çdo bekimi, dhe për këtë arsye ata i tregohen mirënjohjes Allahut të lartësuar, edhe për bekimet e kësaj bote. Po ashtu, duke përjetuar ndjenja mirënjohjeje, ata i tregojnë edhe botës që këto bekime ata kanë marrë vetëm e vetëm prej mirësisë së Zotit të lartësuar. Por krahas këtyre bekimeve të kësaj bote, siç e thash, ka edhe bekime fetare dhe shpirtërore. Muslimanët, pra ata musliman të vërtet, pra ne ahmedianët të cilët në këtë kohë kanë edhe bekimin e pranimit të atij që është i dashuruari i vërtet i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye një ahmedian e ka për detyrë ta tregojë e ta shfaqë edhe këtë bekim dhe dhunti të Allahut. Një mënyrë e këtij tregimi realizohet duke kaluar jetën në përputhje me urdhrat e Zotit të lartësuar. Dhe mënyra e dytë është që të njoftojmë me të madhe në gjithë botën, të bëjmë tabligh, pra të përhapim mesazhin që e jani dhe merrni pjesë edhe ju nga ky bekim dhe nga kjo dritë që kemi fituar, dhe kështu trashëgojini bekimet e Allahut të lartësuar, sepse vetëm kjo është drita e Allahut, vetëm ky është shpëtimi juaj, ky është shpëtimi i botës, ky është ai bekim që ju mundson juve dhe botës mjetet për të rregulluar botën dhe ahiretin. Pas përcjelljes së këtij mesazhi, dyert e bekimeve të Allahut që na hapen bereqet të pafundm që u jep Zoti i lartësuar përpjekjeve tona tepër të pakta, mënyra siç ne bëhemi mjet i përhapjes së fesë së Allahut të lartësuar, bekimet e Allahut që na vijnë shumë herë më shumë se sa shpresojmë, të gjitha këto përbëjnë një tjetër kapitull të tregimit të dashurisë dhe të bekimeve të Zotit, i cili na shtyn akoma më shumë që të tregojmë bekimet e Zotit duke e falendëruar atë. Pra, një besimtar i vërtet duhet të kuptojë thelbin e kësaj teme në mënyrë që të vazhdojë të fitojë bekimet e Allahut të Madhërisëm. Në këtë kohë, kur Allahu e ka dërguar Mesihun e premtuar alayhis salam për të përhapur mesazhin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në mbar botën, atëherë ai i ka dhënë edhe ndihmë të veçantë dhe shenja të veçanta prej tij, të cilat u shfaqen dhe vazhdojnë të shfaqen çdo ditë më shumë
si drita e diellit, për të cilat ne jemi dëshmitar. Këto ndihma janë sepse premtimit janë sipas premtimit të Allahut që ai i bëri Mesiut të premtuar alayhis salam. Zoti i kishte thënë që në fillim që ti nuk mund të numërosh bekimet e mia. Në një shpallje të tij Allahu i tha Mesiut të premtuar alayhis salam: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Nëse ti dëshiron ti numërosh bekimet e Allahut, kjo është e pamundur. Pastaj në një shpallje tjetër Allahu gjithashtu i tha: "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith." Vazhdo ti tregosh bekimet e Zotit tënd. Mesiu premtuar alayhis salam në një vend thot: "Ky modest, pra për veten thot, ky modest sipas urdhrit tregoi bekimet e Zotit tënd, nuk shoh ndonjë të keqe për të përmendur që Zoti i bujar dhe mëshirëplot, vetëm nga bekimi dhe mirësia e tij më ka dhënë mua të paaft pjesë të bollshme të gjitha bekimeve dhe nuk më ka dërguar duar bosh, e as nuk më ka caktuar pa shenja. Madje ai më ka dhënë të gjitha këto shenja që po shfaqen dhe do të vazhdojnë të shfaqen. Dhe Zoti i Madhërisëm, derisa nuk do të vendos të vërtetën, do të vazhdoj të shfaq shenjat e tij." Pastaj thot Mesiu premtuar Islam, "Përullësia dhe modestia është një kusht i domosdoshëm i adhurimit." Domethënë, nëse doni të bëheni robër të vërtetë të Allahut, atëherë duhet të keni përullësi dhe modesti. Ky është kushti themelor. Pastaj Mesiu premtuar Islam thot: "Megjithatë, sipas urdhrit që përmendet në ajetin, tregoji bekimet e Zotit tënd, edhe përmendja e bekimeve të Allahut gjithashtu është e domosdoshme." Pra, çdo herë kur Allahu i lartësuar na jep bekimet e tij, në përputhje me këtë porosi të Zotit, ne i përmendim ato dhe duhet i përmendim, por me përullësi dhe modesti, e jo për të treguar ndonjë arritje tonën. Ditët e fundit isha në turneun për në Amerikë dhe në Kanada. Atje u zhvilluan programe të ndryshme edhe në praninë e të tjerëve, pra jo muslimanëve, në të cilat Allahu i Madhërisëm na mundsoi ta përcjellim mesazhin e vërtetë të Islamit. Kjo përcjellje dhe përhapje ka qenë me përmasa kaq madhore që ahmedianët vendas, pra ata që i organizuan këto programe, as nuk mund të imagjinonin dot. Prandaj, ky është një ndër bekimet e Zotit të Madhërisëm, e jo përpjekje e dikujt. Dhe si e tillë përmendja e këtij bekimi na bën mirënjohës ndaj Zotit të Lartësuar. Në këtë kontekst do të përmend disa gjëra të këtij turneu. Përmes turit tim kësaj radhe mesazhi i xhamatit u përhap në bregun perëndimor, pra West Coast të Kanadas, sepse nuk e kisha vizituar këtë vend më përpara. Në Amerikë kam vizituar edhe Los Angelesin. Ju kam treguar shkurtimisht rreth kësaj zone në një fjalim timin të gjumas, që atje jetojnë kryesisht spanjoll, dhe ju kisha treguar se çfarë punësh duhet të bëjë xhamati atje. Tani do t'ju tregoj shkurtimisht se si janë bërë kontakte me jo muslimanët dhe si u kemi treguar fytyrën e vërtetë të Islamit. Atje xhamati kishte organizuar një pritje në një hotel, në të cilën një numër i konsiderueshëm njerëzish kishte marrë pjesë. Organizatorët mendonin se këta janë njerëz që merren me punët e botës dhe mbase nuk do t'i kushtojnë shumë rëndësi evenimentit ton. Por
Deri në ditët e fundit vinë njoftime për konfirmimin e pjesëmarrjen e tyre, për konfirmimin e pjesëmarrjes së tyre. Në raste të tilla zakonisht nisemi nga përvoja që nëse shpërndajmë kaq ftesa, kaq njerëz do vinë. Por mënyra siç ata i ishin përgjigjur, pra të ftuarit i ishin përgjigjur ftesës, i bëri organizatorët të shqetësohen. Më në fund ata u detyruan të zgjeronin sallën e pritjes, madje me sa di unë, disave edhe u kërkuan ndjes, sepse ata u kishin thënë të ftuarve që merrni edhe kaq shok me vete. Të gjithë ata që morën pjesë në këtë eveniment nuk ishin njerëz të thjeshtë, por ishin intelektual dhe vinin nga një shtresë që shquhet në shoqëri. Në këtë pritje kam treguar shkurtimisht komentimin e ajetit Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dhe duke ju referuar këtij ajeti, kam treguar edhe disa shembuj nga jeta e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam për dashurinë dhe dëmshurinë që ai kishte ndaj njerëzimit. U kam treguar që ky është mësimi i vërtetë i Islamit dhe ky është model edhe për ne. Si është mundur atëherë që ata që përhapin terror dhe ekstremizëm të mund të jenë musliman? Sidoqoftë, duke ju referuar këtij mësimi dhe modelit të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pjesëmarrësit morën mbresë të thellë. Çdo kush thoshte që nëse ky është mësimi i Islamit, atëherë ai duhet të përhapet. Bota ka nevojë sot për të. Këto komente nuk ishin boshe, madje ata erdhën tek unë dhe më shprehën habin dhe përshtypjet e tyre. Madje disa prej tyre kanë dhënë edhe intervistë për MTAN, pra për kanalin ton. Këtu do të përmend vetëm disa prej komenteve të tyre. Kjo pritje ishte organizuar më 11 maj, ndër njerëzit jo musliman kishin marrë pjesë 251 njerëz të shquar nga sfera të ndryshme. Kur atyre u është treguar mësimi i vërtet i Islamit, pra i paqes, dashurisë së ndërsjell, respektit, vendosjes së drejtësisë në botë, siç u kam treguar, atyre u pëlqeu fort dhe shprehimisht e mbështetën këtë mësim. Në këtë eveniment kishin marrë pjesë kongresmen të Shteteve të Bashkuara, përfaqësues të medias, bëhet fjalë për media prestigjioze, intelektual të ndryshëm, kishin marrë pjesë edhe 17 persona të tjerë që ishin krerë të zyrave shtetërore dhe oficer të ushtrisë amerikane, 37 profesor të universiteteve të ndryshme, një numër i madh prej të ftuarve ishte edhe i përfaqësuesve të NGO-ve të ndryshme, ishin 13 diplomat, 36 apo 37 të ftuar ishin të profesioneve të ndryshme, ishin 19 lider fetar, përfaqësues të think tankut, përfaqësues të forcave të armatosura e kështu me radhë. E këtyre u është dhënë mesazhi i Islam Ahmediatit. Njëra prej pjesëmarrësve ishte zonja Barbara Goldberg, e cila thot: më keni ftuar mua dhe familjen time në këtë eveniment me ndjenja më të thella sinqeriteti ju jam mirënjohëse. Pjesëmarrja në këtë program shkaktoi një zgjim dhe lëvizje tek unë. Jemi takuar me një komunitet i cili gjendej midis nesh, por ne nuk e njihnim. Një tjetër pjesëmarrës shprehet në këtë mënyrë:
duke folur rreth meje, thot: ideja që ka spikatur ai në fjalimin e tij, që dashuri për të gjithë, urrëtie për askën, ndjenjat e qiltra, sinqeriteti për të tjerët që duhet të kemi për hir të Zotit të vetëm, çdo fjalë që dilte nga goja e tij ishte vërtet. Mesazhi i tij për paqen botërore, alarmimi prej tij për liderët botror ndaj rrezikut të një lufte bërthamore, të gjitha këto janë mjaft të rëndësishme. Ky mësim, thot ajo, thot ai pjesëmarrës, ky mësim i Islamit padyshim është i vërtetë dhe i shkëlqyer, i cili i ndriçon edhe të tjerët me shkëlqimin e tij. Aty ishte pranishëm edhe kryebashkiaku i një qyteti, i cili tha: falenderoj që më është dhënë mundësi për të marrë pjesë në përhapjen e mesazhit të paqes, tha ai. Pastaj duke përmendur emrin tim, thot: mirëpres konceptin që ai ka përmendur në fjalimin e tij për ndarjen e kishës nga shteti. Ka nevojë që në të gjithë botën njerëzve të cilët persekutohen për shkak të fesë së tyre të mundsohet siguria dhe të vendosen themelet e paqes globale. Kryebashkiaku vet është i krishterë, por vijon kjo paqe globale, ky mesazh i tolerancës në të vërtetë mund të bëhet i mundshëm vetëm nëpërmjet mësimit të Islamit të vërtetë. Përmes këtij mësimi, thot ai, ne të rinjve tanë mund të sigurojmë mundësi për ndërtimin e një të ardhme më të mirë. Pra shikoni dallimin se Amerika, ku flitet shumë kundër Islamit, atë ditë atje u lëvdua mësimi i Islamit. I nderuar Lee Batsa, sherif i Los Angelesit, i cili është një personalitet mjaft i njohur, duke folur për mua, thot: në turneun e tij ai ka dhënë mesazhin e dashurisë, paqes dhe drejtësisë 500 njerëzve që u përkisnin të gjitha feve që jetojnë në Los Angeles. Ndërta ishin edhe kongresmen, pra ai vet pohon këtë, antar të bashkisë së qytetit, përfaqësues të sigurisë publike, oficer të lartë dhe profesor të universiteteve të ndryshme. Thot pastaj Mirza Masrur Ahmedi, sipas mësimit të vërtetë të profetit Muhammed, theksoi mbi dashurinë për të gjithë dhe urrëtien për askën. Vendosja e paqes globale është përgjegjësia jonë e përbashkët. Pra, siç e thash, pikrisht në këtë vend flitet mjaft keq rreth Islamit dhe të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Por po në këtë vend tani kur është treguar mësimi i vërtetë i Islamit dhe i profetit, atëherë njerëzit që e kanë dëgjuar nuk kishin për të thënë tjetër gjë, veç se ta lëvdonin këtë mësim e madje të thoshin se ky mësim është jashtëzakonisht i nevojshëm për çdo kënd. Allahu i lartësuar u dhënë mendje gjithë muslimanëve që të paraqesin mësimin e bukur të Islamit nëpërmjet veprave të tyre. I nderuar Gray Davis, ish guvernatori i Kalifornisë, tha: më ka lënë vërtet mbres mesazhi i tij i paqes, mirëkuptimit, respektit për të gjitha krijesat e Zotit. Thot, mendoj që ne duhet të kuptojmë që të gjithë ne jemi fëmijët apo krijesat e Zotit. Ka vetëm një Zot, ai na krijoi gjithë ne dhe ai kërkon prej nesh që ne ta duam atë dhe fqinjet tanë. Një ndër antarët e bashkisë Los Angeles, duke ju referuar fjalimit tim, thot: ai ka dhënë mësimin e dashurisë dhe të respektit, pra rreth fjalimit tim, thot, dhe shpjegoi se si mund të mbledhim njerëzit dhe se si mund të krijojmë unitet. Misioni i tij, mesazhi i tij paqes ishte për të gjithë dhe për të gjithë ishte mjaft mbreslënës. Të gjithë e kanë dëgjuar me shumë vëmendje. Jehuna e këtij mesazhi
në të gjithë botën do të dëgjohet, ashtu siç u dëgjua sot në Los Angeles. Një kongresmen e Shtetit të Bashkuara, Dana Rohra Becker, thot: mesazhin që na keni dhënë e kanë pranuar mendjet tona. Ky është takimi im i parë me ju. Jam shumë e impresionuar nga njohuritë tuaja rreth gjendjes së sotme dhe rreth çështjeve të tjera të rëndësishme globale dhe rreth perceptimit tuaj logjik. Analiza juaj rreth situatës aktuale ishte shumë afër realitetit. Logjika dhe përshkrimi juaj efektiv më ka bërë përshtypje të thellë. Mesazhi është mjaft tërheqës dhe i denjë për të dëgjuar dhe njëherë është i pranueshëm për të gjitha fetë. Zonja Raquel Moran, dekani i një fakulteti të Universitetit të Kalifornisë, thot: për mua ishte një nder i madh që isha në këtë event, qëllimi i të cilit ishte promovimi i paqes dhe tolerancës. Mesazhi që na është përcjellur nga udhëheqësi i Xhamatit Musliman Ahmedia ishte një mishërim i shkëlqyer i spiritualitetit dhe idealizmit, i cili është një mësim i rëndësishëm për botën tonë plot me shqetësime, probleme dhe çrregullime. Mesazhin që ne kemi marrë është që çdo kush nga ne është i obliguar të përhap dashurinë dhe vëllazërinë. Çfarë mund të jetë më shumë se kjo që ne jemi në një mbledhje që na jep një mesazh kaq të rëndësishëm, i cili mund t'u jap fund problemeve tona, grindjeve dhe urrëtitjeve, duke shndruar botën në një kopsht të vërtet të paqes. Konsulli i Egjiptit, i nderuar Mohamed Samir, thot: shpesh kam dëgjuar fjalime dhe ligjërata të ndryshme. Një fjalim të tillë për paqen globale kurrë nuk kam dëgjuar në jetën time. Ky fjalim erdhi drejt në zemrën time dhe jam impresionuar nga ai. Jam i bindur që gjithë pjesëmarrësit këtë mendim e kanë. Ky mesazh duhet të shpërndahet te miliona njerëz të tjerë dhe edhe unë do ta përcjell këtë. Në një tjetër zonjë që është profesore, thot: pikat që për paqen globale dhe dashurinë ndaj njerëzimit që janë trajtuar në fjalim më kanë bërë mjaft përshtypje, thot. Xhamati Musliman Ahmedia ka ndezur një fener të tillë për njerëzimin, i cili sot i nevojitet gjithë botës. Ndër të pranishmit ishte drejtoresha e një organizate të famshme muslimane të Amerikës, të quajtur Muslim Public Affairs Council. Ajo thot: duke marrë pjesë në këtë eveniment si një muslimane, jam aktivizuar. Ju përgëzoj shumë të gjithë ju për këtë eveniment të suksesshëm që u zhvillua të shtunën. Jam ndarë nga eventi me një ndjenjë dhe patos të ri. Fjalimi ka qenë mjaft domethënës dhe ishte edhe nevoja e kohës. Ajo që më gëzon më shumë është që Hazret, pra thot rreth meje, ka trajtuar mjaft bukur të gjitha akuzat që ngrihen kundër profetit të Zotit. Shumë nga folësit përvidhen nga kjo temë dhe nuk japin ndonjë përgjigje të logjikshme, por ai ka dhënë drejt për drejt përgjigjet e të gjitha akuzave, përgjigje të mbështetura me argumente bindse, dhe e gjithë kjo në një event ku të pranishmit ishin njerëz shumë të lartë të shoqërisë. Një i ftuar tjetër tha: rreth vendosjes së paqes nuk kam dëgjuar një fjalim të tillë në jetën time. Fjala e tij neve na ka hyrë drejt e në zemër. I nderuar John McMahon, sheriff i Bernardino County, tha: ky fjalim ishte nevojë e kohës dhe duke ndjekur mesazhin e tij ne mund të vendosim paqe në botë. Një avokat i ftuar, i cili gjithashtu është drejtues i një kompanie të fuqishme atje, thot:
Programi ishte mjaft I mirë. Mësimi I Islamit lidhur me luftrat më ka bërë shumë përshtypje. Vetëm Ahmedianët mund të sillen me kompromis në marrëdhëniet e vështira ndaj jo muslimanëve. Dr. Frank Livo, një mjek I mirënjohur, tha: "Shenjtëria e tij përfaqëson një komunitet për të cilin unë nuk kisha shumë informacion, por prapse më është dashur të reflektoj mbi çdo fjalë të fjalimit të tij dhe e kam gjetur të vërtet. Fjalët e tij që bota po përgatitet për një luftë të tretë botërore janë shumë të vërteta. Ky alarm u duhet dhënë të gjithë liderëve të botës." Ishte një prift katolik I nderuar Jan Chase, ai tha: "Fjalimi juaj meriton të lëvdohet. Ju keni dënuar terrorizmin dhe para të gjithëve keni treguar mësimin e vërtetë të Islamit." Një tjetër mysafir ishte Dr. Fred, I cili tha: "Pamjen që ju keni treguar të fesë kisha shumë pak njohuri rreth saj. Megjithatë, fjalët tuaja rreth kësaj çështjeje pasqyronin atë që kisha në mendje. Mesazhi I dashurisë për të gjithë dhe I urrëties për askënd është I jashtëzakonshëm. Të pranosh njëri tjetrin me mendimin që Zoti është I njëjtë dhe edhe I yti edhe I imi. Kjo është ajo që garanton paqen. Liderët botror duhet të kushtojnë vëmendje këtyre përpjekjeve për vendosjen e paqes dhe alarmit për rrezikun e një lufte bërthamore. Një tjetër I ftuar që ishte kryebashkiak I një qyteti tha: "Nuk kisha shumë përvoje me xhamatin musliman Ahmedia. Mbështes fuqimisht mesazhin tuaj për ndarjen e kishës dhe shtetit. Ne gëzojmë shumë nga të drejtat tona në këtë vend, por ne gjithashtu nuk duhet të harrojmë që ka shumë njerëz në botë që bëhen shënjestër e dhunës vetëm për shkak të bindjeve të tyre fetare. Kam kaluar gjithë jetën time në studime. Megjithatë, sot kam parë një mënyrë të re se si mësimet e vërteta të Islamit mund të ndihmojnë në vendosjen e paqes dhe tolerancës në botë. Unë pajtohem plotësisht me idenë tuaj që paqja nuk mund të arrihet derisa nuk I jepet fund mendimit të egër e mizor. Unë ju falenderoj shumë dhe shpresoj që edhe unë të kontribuoj në ndërtimin e kësaj bote si një vend më të mirë, duke ndjekur parimet që keni treguar në fjalimin tuaj." Imagjinoni që ky ishte ndikimi tek ata që nuk ishin musliman. Çfarë përgjegjësie të madhe mbie atëherë mbi supat tan neve që jemi shërbëtorë të dashuruarit të vërtet të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ne kemi një përgjegjësi të madhe që ta përhapim këtë mesazh të rëndësishëm në mbar botën dhe të edukohemi sipas tij. Ndër të pranishmit ishte edhe një kongresmen tjetër, Dana Rohrabacher, që është republikan dhe është nga Kalifornia. Në përgjithësi ai kishte mendime të kundërta ndaj fesë islame. Madje ai kishte dhënë deklarat pas sulmit që ndodhi para një muaji në Boston, duke thënë që Islami gjoja se inkurajon vrasjen e fëmijëve dhe se për shoqërinë e sotme ai është një rrezik. Kjo ishte deklarata e tij. Pastaj duke folur për Pakistanin dhe për situatën politike të tij, kishte thënë shumë gjëra të tjera që duhet bërë ashtu e duhet bërë kështu. Por ajo që tha ai pasi dëgjoi fjalimin e këtij evenimenti ishte kjo. Citoj: "Pas dëgjimit të fjalimit tuaj, mund të them që pikërisht ky është zëri i zemrave tona. Mesazhi juaj i dashurisë, i tolerancës për njëri tjetrin dhe për të pranuar njëri tjetrin është mjaft I rëndësishëm. Një mesazh që do të na mbajë të bashkuar gjithë ne." Pastaj rreth meje ai thot: "Ky ishte takimi im I parë me të dhe më ka bërë përshtypje njohuria e tij rreth situatës aktuale,
dhe mënyra e të menduarit të tij të urtë. Thot, çdo njeri i çfarëdo feje ti përkas mund ta pranojë këtë mesazh të kalifit të xhamatit musliman Ahmedia. Një mesazh i denjë për ta dëgjuar, thot. Ky mesazh na është përcjell me guxim të madh. Zotëria në fjalë më vonë i ka shkruar edhe një letër sekretarit ton për çështjet e jashtme, pra në xhamat. Në atë letër ai shprehet, ai thot: në turneun e tij të Kalifornisë, Mirza Masrur Ahmedi ka arritur qëllimin, duke mbjell fara mirësie, dashurie dhe butësie në zemrat e njerëzve, të cilat do të vazhdojnë të marrin të korra dhe bekimet e tyre për vite me radhë. Tani imagjinoni që ky zotëri dikur ishte kundër Islamit, pra vetëm para një muaji madje, dhe tani shprehet në këtë mënyrë. Thotë që fjalët që kanë dëgjuar ata do të përfitojnë nga bekimet e tyre për vite me radhë. Në këtë mënyrë mendimet e tij të gabuara rreth Islamit i ndryshuan. Ish guvernatori i Kalifornisë ishte ulur bashkë me mua. I kam treguar për kanalin ton MTA për qëllimin e xhamatit ton dhe se si ai përhapet, si ne e drejtojmë MTA-n e të tjera. Ai dëgjonte me shumë vëmendje, madje mori edhe frekuencat e kanalit dhe tha që do ta shikonte patjetër. Në Los Angeles, 2 gazeta prestigjioze më intervistuan, të cilat ishin Los Angeles Times and Wall Street Journal. Edhe në këto intervista më shumë kam folur rreth mësimeve të Islamit. Gazetari që ishte atje pyetjen e parë më kishte bërë që si do ta përhapni mesazhin e Islamit në mënyrë paqësore. Ndërkohë, sjelljet dhe dhuna e disa muslimanëve tashmë kanë bërë një ndikim mjaft negativ. Çfarë po bëni, më pyeste ai, për ta larguar këtë ndikim negativ? Unë i përgjigja që Islami i vërtet është mesazhi i paqes dhe vetë kuptimi i fjalës Islam është paqe dhe siguri, dhe i tregova që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishte parashikuar ardhjen e Mesiut të premtuar dhe të Imam Mehdiut në ditët e vona, dhe se besimi ynë është që ai ka ardhur dhe ne e kemi pranuar. Ai do të sillte dritën e vërtetë të Islamit, jo vetëm për muslimanët, por për të gjithë botën. Ai do t'i tregonte botës mësimin e paqes të Islamit. Në përputhje me këtë profeci, Hazrat Mirza Ghulam Ahmed Qadiani alayhis salam u shfaq dhe duke i përmbushur këto profeci, ai tregoi botës mësimin e vërtetë të Islamit dhe ne e vijojmë pikërisht misionin e tij. Pastaj kam shpjeguar që pse Islami pati nevojë të bënte luftra. Këtë e kam trajtuar edhe në fjalimin tim, por kjo intervistë ishte bërë më herët. U tregova që gjatë kohës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam muslimanët kurrë nuk kanë qenë nisëmtar të luftës, madje atyre u ishte bërë çdo lloj mëzorie. E pastaj ata ju përgjigjen sulmit të tyre për vetëmbrojtje. Ndërsa tani në këtë kohë, nga që ne nuk kemi një situatë të tillë që muslimanët të sulmohen për shkak të fesë, andaj çdo lloj agresioni të quajtur xhihad është i ndaluar. Gjithashtu, gjitha lëvizjet xhihadiste që veprojnë për të luftuar janë të gabuara. Nuk dëshmohet as edhe një rast në jetën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe të sahabëve të tij që ata të kenë bërë mizori ndaj dikujt. Pastaj më pyetën edhe për vendet arabe, se çfarë po ndodh atje. U thash që qeveritë që ishin në fuqi më përpara, që tani janë zëvendësuar me të tjera ose po bojnë përpjekje për një gjë të tillë, fuqitë perëndimore i mbështetnin ato. Po ashtu, edhe sot këto fuqitë po i mbështesin edhe forcat rebele. Çfarë plani kanë ata? Këtë e dinë mirë vetëm ata. Por sipas mendimit tim, perëndimi synon ta kontrollojë Islamin dhe arabët. Kam dhënë edhe shembullin e Egjiptit se çfarë ka qenë dhe si është tani. Çfarë po ndodh në Libi? Shqyr që ata
i dhanë në shtypin e tyre fjalët e mia, siç u thash, sepse zakonisht media nuk i përmend këto, deri diku ata kanë përcjell mesazhin tim. Unë nuk kam thënë edhe një gjë që nëse fuqitë perëndimore me të vërtetë dëshirojnë të sjellin demokraci në këto vende, atëherë ata duhet të veprojnë me drejtësi dhe të përpiqen ta sjellin demokracinë e duhur. Ata më pyetën edhe për Sirin. U thash që deri më përpara ky ka qenë problemi i shiitëve dhe sunive. Por tani janë bashkuar dhe lëvizje të tjera rebele, të cilat vetë kanë kundërshtime me njëra tjetrën. Sërish, kjo luftë nuk mbeti vetëm deri këtu. Ajo tashmë është bërë edhe interes i vendeve perëndimore. Bota tashmë është bërë në një fshat global dhe çdo kush do të ndikohet nga tjetri. Rusia e përkrah qeverinë, ndërsa fuqitë perëndimore i përkrahin rebelet. Sidoqoftë, duhet të jetë në interes të dyja palëve që lufta të marrë fund, dhe duket që tani po përpiqen pozitivisht në këtë drejtim. Edhe këtë koment gazetarët e dhanë në lajmet e tyre. Një gazetare më pyeti që nëse mesazhi juaj është i paqes, pse nuk po përhapet? I thash që mesazhi ynë po përhapet ngadalë bota po e pranon këtë. Nëse kjo gjenerat nuk do ta pranojë këtë, do ta pranojë gjenerata e ardhshme. Ne në mënyrë të guximshme vazhdojmë ta përhapim këtë mesazh dhe ne nuk do të dorëzohemi, i thash. I thash që nëse ne nuk do të arrijmë të fitojmë zemrat tuaja, zemrat e pasardhësve tuaja, patjetër do t'i fitojmë, inshallah taala. Gjatë intervistës kam folur edhe rreth feve, u thash që çdo fe erdhi prej Zotit. Zoti ka dërguar profet të ndryshëm me mësime të vërteta. Ne besojmë në të gjithë profetët, por me kalimin e kohës mësimet e tyre kanë ndryshuar. Dhe pikërisht kjo ndodhi edhe me muslimanët. Edhe pse Kurani famlart është në të njëjtën gjendje, siç ka qenë në fillim, por muslimanët kanë lënë praktikumin e tij. E kanë harruar. Kjo ishte edhe arsyeja që Zoti i lartësuar dërgoi Mesiun e premtuar alayhis salam. Pastaj një gazetar tha se për shkak të sulmeve terroriste, njerëzit, sidomos amerikanët, kanë urrëtie të thellë ndaj Islamit. I thash që ne po bëjmë punën tonë për t'i larguar këto keqkuptime. Dhe kjo kërkon kohë. Siç e thash edhe më herët, që nëse ky brez nuk e kupton, atëherë brezi i ardhshëm patjetër do ta shikojë pamjen e vërtetë të Islamit. Dhe ata do ta pranojnë këtë. Gazetarëve u thash që në përgjithësi njerëzit janë larguar nga feja dhe nuk tregojnë ndonjë interesim, qoftë nga feja e krishterë apo në një tjetër. Madje nuk besojnë në Zot dhe njerëzit po bëhen ateist dita ditës. Do të vijë një kohë kur kjo gjendje do të sjellë reaksionin e saj dhe njerëzit sërish do të fillojnë të besojnë në Zot dhe do t'i afrohen fesë. E kur do të ndodhë kjo, atëherë do të jemi ne, muslimanët ahmedian, të cilët do ta mbushin këtë boshllëk. Atëherë ata do të shikojnë mësimet e vërteta të Islamit. Këto gjëra gazetaria edhe i shkruante, edhe i injizonte dhe më vonë edhe i dha, edhe i ka dhënë pra në shtyp. Përveç kësaj më intervistoi edhe gazeta prestigjioze Wall Street Journal. Kjo është një gazetë e famshme në botë dhe më shumë lexohet nga shtresa e lartë, ka mjaft tirazh, jo vetëm në Amerikë, por edhe jashtë saj, sidomos në Kinë. Edhe në këtë intervistë, pothuajse më kanë bërë të njëjtat pyetje, nuk po i përsëris ato. Një pyetje tjetër që më kishte bërë, pse keni ardhur në Kaliforni? I thash që gjithë bota është e jona dhe ne do të shkojmë në çdo vend inshallah taala për të përcjell mesazhin e Islamit. Së dyti, thash,
Këtu kemi xhamatin ton dhe un kam ardhur edhe për t'i takuar antarët. Zakonisht ata kanë në mendje pra gazetarët ose politikanët që edhe ne sikurse liderët politik ose si të tjerët që shkojnë në Amerikë për të lypur ndihma ose diçka tjetër, edhe ne jemi të tillë. Mendonin se edhe unë kisha shkuar tek ata për një qëllim të tillë. Më pyeten madje, a do të takoni politikanët e Amerikës këtu? Çfarë doni? Çfarë është agenda juaj? U thash që unë nuk kam ardhur për të marrë diçka nga Amerika, as për veten e as për xhamatin tim. Unë dua vetëm që paqja të vendoset në botë dhe të zhvillohen programe të tilla, të hidhen hapa të tillë që do ta ndihmojnë vendosjen e paqes botërore dhe ta shpëtojnë botën nga rreziku i luftës së tretë botërore. Nëse gjërat nuk do të vinë në kontroll, atëherë luftën e tretë botërore e kemi të dera. Pastaj më kanë pyetur edhe rreth sulmeve ajrore të telekomanduara, pra drone attacks. I thash që në vendet ku bëhen sulme të tilla, përmes tyre më shumë po vriten njerëz të pafajshëm, dhe se ato po i fryn zjarrit të antagonizmit ndaj perëndimit akoma më shumë. Mësimi i Islamit nuk është që të vriten njerëz të pafajshëm, por përmes këtyre sulmeve ju vrisni njerëz të pafajshëm. Dhe pikërisht për këtë shkak armiqësia po shtohet ndaj jush. Shkurt, përfaqësuesit e gazetës Wall Street Journal, gazetës Los Angeles Times, gazetës Chicago Times dhe shumë gazetave të tjera ishin të pranishëm dhe në këtë mënyrë mesazhi i xhamatit është mbuluar mjaft mirë nga media. Afërsisht 5 milionë e gjysmë njerëz kanë marrë mesazhin e xhamatit musliman Ahmedia përmes print media, ndërsa 5 milion njerëz e kanë marrë mesazhin përmes online media dhe 1.5 milion përmes radio dhe televizionit. Kjo llogaritje është e rezervuar, domethënë pra mund të jenë më shumë shifra. Kjo nuk mund të ndoste asnjëherë nga përpjekjet tona. Kjo është një frymë që ka nisur Allahu i lartësuar për ne. Kjo është shfaqja e ndihmës së Allahut të lartësuar për ne. Kjo është vetëm një refleks i vogël i dëshmimit që Allahu i lartësuar është i gjithfuqishëm. Allahu i lartësuar na tregoi që derisa synimi juaj është i pastër, përpiquni që unë t'ju ndihmoj në misionin tuaj. Tani kjo është detyra e atyre xhamateve ku janë bërë këto programe, që ata të përfitojnë nga kjo përhapje dhe të përcjellin më tutje mësimin e bukur të Islamit. Pas kësaj u përurua xhamia Betur Rahman në Vancouver të Kanadas. Edhe atje xhamati kishte ftuar shumë jo musliman. Edhe këtë eveniment media e ka mbuluar mjaft mirë. Gjithsej në Amerikë mesazhi i xhamatit ka arritur te 12 milion njerëz, gjë që ishte krejtësisht e pamundur me mjetet tona. Duke ju referuar xhamisë së re, edhe në Kanada kam dhënë disa intervista nëpërmjet të cilave mesazhi i xhamatit ka arritur afërsisht deri te 8 milion njerëz. Lajmin e xhamatit ka dhënë televizioni CBC, pra i Kanada, sikurse këtu është BBC-ja, e ka dhënë edhe televizioni kombëtar i Kanadas, nëpërmjet të cilit afërsisht 1 milion njerëz mund të kenë marrë mesazhin e Islam Ahmediatit. Po ashtu televizioni CTV i lajmeve ka përcjell mesazhin ton deri te 2.2 milion njerëz. Televizioni global e ka transmetuar deri te 600.000 njerëz. Pastaj kishte Radio Kanada dhe CBC në gjuhën frënge, të cilat kanë një mbulim mbi 400.000 njerëz. Kështu që, siç u tregova, nëpërmjet xhamisë së re, mesazhi i xhamatit
ka arritur deri te 8.5 milion njerëz në Kanada. Përveç medias televizive, aty ishte edhe radio të ndryshme, përfaqësuesit e gazetave të ndryshme. 11 prej këtyre gazetave e kanë dhënë lajmin e xhamis dhe në këtë mënyrë është përcjell mesazhi i Islamit afërsisht te 750.000 njerëz. Radio të ndryshme kanë përcjell mesazhin ton deri te 1.1 milion njerëz. Përveç këtyre ishte edhe Ethnic Media. Edhe ajo ka disa stacione radio të cilat transmetuan mesazhin e Islamit, Islam Ahmediatit deri në 600.000 njerëz. Në atë vend kemi një mik të vjetër Sikh, pra të fesë Sikhe, i nderuar Menmit Bhileri, që është një politikan dhe është minister i provincës Alberta të Kanadas. Ai thotë që pas disa ditësh ai kishte për të mbajtur një fjalim për paqe në Gjinev. E kishte përgatitur kumtesën, por pasi dëgjoi fjalimin tim që u mbajt gjatë përurimit të xhamis, tha se do ta rishikoj fjalimin e tij që t'i përfshi pikat që u shtjelluan atje, sepse sipas tij ato ishin plotësisht të vërteta. Përveç kësaj, atje ka edhe një radio tjetër, Shere Punjab. Ruvender Singh Sahibi, që ishte përfaqësuesi i saj, tha: në këtë fjalim nuk kishte asnjë gjë e paqartë. Ishte mjaft i guximshëm. I ftuar tjetër ishte i nderuar Christian Bector, i cili tha: ajo që më pëlqeu ishte pohimi juaj. Sa herë që një xhami e re ndërtohet, hapet një kapitull i ri për lirinë fetare. Fjalimi juaj provon që muslimanët ahmedian jo vetëm që nuk janë ekstremist, por janë paqedashës. Ahmedianët janë ata që tregojnë vlerat njerëzore, tha ai. Gazetare e televizionit CBC pohoi që kishte marrë përgjigjet bindëse të gjitha pyetjeve të saj që më kishte bërë. Tha se pikërisht këtë e kërkoja. Pastaj që në mbrëmje i ka dhënë këto gjëra në lajmet e saj. Një gazetar i indis tha: do të jap gjithë fjalimin tuaj ashtu siç është në gazetën time, sepse në të ka një mesazh i jashtëzakonshëm. Një biznesmen i pranishëm tha: sot kam kuptuar që paqja nuk është vetëm pjesë e krishterimit, por e të gjitha feve. Atë që e kam kuptuar sot, patjetër do t'ua mësoj edhe fëmijëve të mi. Një musliman nga Maroku tha, që ishte pranishëm atje: jeni duke promovuar mesazhin e paqes. Shpresoj që media përmes jush do të përhap mesazhin e paqes të Islamit, jo siç përhap zakonisht në dëm të Islamit. Unë vetë jam musliman, por nga ky fjalim i sotëm kam mësuar shumë gjëra të reja rreth Islamit. Një tjetër i ftuar që nuk është musliman tha: fjalimi ka qenë mjaft tërheqës dhe i gjithëpërfshirës. Më e veçanta ka qenë që ai kishte trajtuar frikën e një njeriu të zakonshëm. Ishte mjaft i qartë dhe largpamës. Një tjetër i ftuar tha: mesazhi juaj i tauhidit është i përbashkët me mendimet e të gjithë njerëzve të botës. Si që tregova më herët që media ka luajtur një rol të veçantë në mbulimin e këtij eventi, po ashtu edhe të atij që ishte zhvilluar në Calgary. Televizionet CBC, CTV, pra CBC, CTV, Omni TV dhe në këtë mënyrë afërsisht 8 milionë e gjysmë njerëz morën mesazhin e Islam Ahmediatit në Kanada. Nëse shohim në total, gjithse 20 milion njerëz e kanë dëgjuar këtë mesazh, më shumë se 4% i popullsisë së Amerikës ose afërsisht 30% i popullsisë së atij shteti ku ishte zhvilluar programi, ka marrë mesazhin e Islam Ahmediatit. Ndërsa në Kanada 25% e popullsisë e kanë marrë me këtë mesazh, gjë që ishte krejtësisht e pamundur me mjetet tona. Ky është vetëm bekimi i Allahut të lartësuar.
Përveç pyetjeve që ju tregova, në Kanada, gazetarja e CBC-s, po CBC-s, më kishte pyetur: Islami është feja e paqes, po kjo paqe a shfaqet sot nga muslimanët? I thash që mësimi i Kuranit famlar është i paqes, por nëse ndonjë udhëheqës apo popull nuk e shfaqen këtë mësim, atëherë faji është i atyre. Nëse popujt e vendeve arabe nuk gëzojnë të drejtat e tyre, atëherë faji është i drejtuesve të atyre vendeve. Realisht, për këtë arsye Allahu i Lartësuar ka dërguar Mesiun e Premtuar alayhis salam. Ajo vazhdimisht më bënte këtë pyetje, duke ju referuar ngjarjeve të fundit, ngjarjes së trenit në Kanada, ngjarjes së shpërthimeve në Boston, ngjarjes së Londrës, por i thash që të gjitha këto ndodhin për shkak se ata i janë larguar Zotit. Mësimi i Islamit nuk është ky, thash. Nëse ata do të veprojnë sipas mësimit të vërtetë të Islamit, atëherë do të vendoset paqja. Ka disa grupe të cilat në emër të Islamit bëjnë veprimtari terroriste. Ajo që ndodhi në Londër, komuniteti musliman i Anglisë, i cili është një komunitet mjaft i madh, e dënoi fuqimisht këtë akt dhe bëri gjithçka për të treguar që ky akt është jo islamik. Qëndrimi i komunitetit musliman ishte shumë i prerë dhe e kanë bërë shumë mirë këtë detyrë. Në të njëjtën mënyrë, ajo më pyeti se çfarë po bëjmë ne për të parandaluar terrorizmin në botë. I thash që ne vazhdimisht po përpiqemi dhe për të vendosur paqen në botë, ne vazhdojmë të përpiqemi. Ne i shërbejmë njerëzve të vendeve të ndryshme. Ne nuk kemi forcë, thash, duke përdorur të cilën të mund ta ndalojmë këtë dhonë. Po kemi mësimin e vërtetë të Islamit, të cilin po e përhapim dhe do ta vazhdojmë të përhapim. Pastaj ajo më tha që edhe për xhamit njihet që ato janë vende që përhapin dhunë. I thash që nuk di për të tjerët, por nga xhamia jon që është e Xhamati Musliman Ahmedia, gjithmonë është përhapur vetëm mesazhi i paqes, dashurisë dhe i dëmshurisë. Për këtë ne po përpiqemi. Për këtë arsye, në çdo vend ku ka xhamat, në përgjithësi nuk figuron asnjë ahmedian që ka bërë ndonjë krim. Edhe nëse do të dalë në një herë në një tillë, xhamati menjëherë do të marrë masa për ta përjashtuar atë nga xhamati. Gazetarja i CBC-s vazhdimisht më sillte te kenita pyetje. Intervista ka qenë rreth 20-25 minuta dhe gjatë gjithë kohës ajo përpiqej që unë të thosha qoftë një fjalë që pohonte se mësimi i Islamit nuk përkrah paqen. Në fund i thash që ju vazhdimisht më bëni të njëjtat pyetje, por do ta keni të njëjtën përgjigje nga unë. Ajo qeshi dhe më vonë u tha antarëve të xhamatit që unë e kisha kapur strategjinë e saj. Sepse ajo përpiqej maksimalisht që unë të thosha qoftë një fjalë që linte në një shteg për të kuptuar se Islami përkrah dhunën. Realisht, vetë mësimi i Islamit është i tillë që vjen natyrshëm nëse ne do ta ndjekim atë. Më pas, ajo më pyeti si do ta përhapni këtë mësim. I thash që ne po e përhapim këtë edhe do të vazhdojmë të përhapim dhe inshallah taala nuk do të dorëzohemi. Mesiu premtuar alayhis salam ishte i vetëm kur kishte deklaruar, por kur ndroi jetë me të ishin afërsisht 500.000 ahmedian. Pas tij nisi sistemi i kalifatit dhe deri më tani kanë kaluar 125 vjet dhe tani jemi në miliona. Njerëzit që aderojnë këtë xhamat janë edhe nga muslimanët. Në këtë xhamat vijnë njerëz edhe nga krishterimi, edhe nga fe të tjera. Dhe inshallah, brezat e ardhshëm do ta pranojnë atë. Dhe atëherë në mënyrë të vërtetë, paqja do të vendoset në botë. Sepse atëherë Islami i vërtet do të përhapet në botë. Me bekimin e Allahut të lartësuar, siç ju tregova me një llogaritje të rezervuar, mund të themi se 20 milion njerëz kanë marrë mesazhin e Islamit, mesazhin e Islam Ahmediatit nëpërmjet këtij turneu. Përhapja e mesazhit me këto përmasa
Pastaj edhe bindshmëria e njerëzve të ndryshëm ndaj këtij mesazhi, siç dëshmohet nga shembujt që ju kam treguar, në asnjë mënyrë nuk mund të ndodhë me përpjekjet njerëzore. Kjo është një frymë e nisur nga Allahu i lartësuar. Në hutben time që kisha mbajtur në Los Angeles, ju kisha treguar një ëndër të Hazret Kalifit të 4, mbase ju kisha thënë se ai kishte parë një det njerëzish. Në fakt ajo nuk ka qenë e tillë. Kalifi i 4 kishte parë fusha dhe stepa, por nga toka vinin zëra në mbështetje të Islam Ahmediatit. Edhe këto që keni dëgjuar janë një pjesë të atyre zërave që kishte parë Kalifi në ëndër. Kjo vëmendje e njerëzve dhe këto komente të tyre dëshmojnë që inshallah këto zëra do të vazhdojnë të ngrihen nga ajo tokë dhe në të ardhmen do të bëjnë një jehon të fuqishme në mbështetje të Islamit. Edhe një gjë mendoj se është një mirësi prej Zotit. Një muaj përpara isha në udhëtim në Spanjë. Edhe atje mesazhi i xhamatit u përhap me përmasa të mëdha. Spanja është ai vend që dikur ishte nën sundimin e Islamit, tani është e krishterë. Por Islamin përsëri po njihet atje. Më pas edhe në atë pjesë të Amerikës ku pjesa dërmuese më pas shkova në atë pjesë të Amerikës ku pjesa dërmuese janë spanjoll. Pra është detyra jonë tani që ta bëjmë këtë detyrë. Mesazhin që Allahu i lartësuar ka përhapur edhe të spanjollët e lindjes, pra të pjesës lindore, edhe të spanjollët e perëndimit, pra të Amerikës. Detyra jonë është që ta vijojmë atë dhe të sjellim këta njerëz nën flamurin e Islamit. Sidomos në Amerikë, si që kam thënë në hutben time atje, që spanjollët e kësaj pjese vetë thonë se ata janë 10 fish më shumë se sa spanjollët e Spanjës dhe na kërkuan të kushtojmë më shumë rëndësi atyre. Hazret Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar në një mbledhje të shuras kishte thënë: sipas meje, në profecinë që dielli do të lindë nga perëndimi, Amerika ka shumë lidhje. Përveç kësaj, në një rast tjetër, ai kishte treguar pra Kalifi i dytë i Mesiut të premtuar, kishte treguar për një mision të veçantë për përhapjen e Islamit në Amerikë. Pra, ne në mënyrë të veçantë duhet të bëjmë programe për të përhapur mesazhin e Islamit atje. Gjithashtu, gjatë përhapjes së mesazhit, kur nuk duhet të harrojmë edhe edukimin ton dhe të pasardhësve tan. Këto dy gjëra janë shumë të nevojshme. Kjo mund të ndodhë vetëm atëherë kur ne do ta shfaqim bekimin e Allahut përmes veprave tona. Në të njëjtën mënyrë, siç e thash, edhe në Kanada, Allahu i lartësuar ka paraqitur Islamin, Ahmediatin, në 1/4 e popullsisë së vendit. Ahmedianët edhe atje duhet ta zgjerojnë punën e përhapjes së mesazhit. Këto suksese mund të arrijmë vetëm duke edukuar veten në radh parë, duke përhapur mesazhin, duke u treguar sa më shumë mirënjohës ndaj Zotit dhe duke ngritur standardet e adhurimit ndaj Tij, inshallah taala. Allahu dhënë të dy xhamateve, edhe të Amerikës, edhe të Kanadas, po ashtu edhe
xhamateve të vendeve të tjera të botës për mbushjen e shkëlqyeshme të kësaj detyre. Këtu dua të them edhe një gjë. Këto rrugë që u hapën për përhapjen e xhamatit në të dyja vendet, Zoti u ka mësuar të rinjve ose antarëve relativisht të rinj më shumë mundësi për të punuar. Pra të rinjt kanë qenë ata që kanë bërë kontribut që kanë dhënë kontribut të veçantë në këto arritje. Pra brezi i ardhshëm të përpiqet të krye përgjegjësinë e tij më mirë se përpara. Sekretarët për punët e jashtme të xhamatit në të dyja vendet janë të rinj në moshë. Edhe ekipi i tyre me bekimin e Allahut është mjaft punëtor. Që të dy kanë bërë punë shumë të mëdha nëpërmjet kontakteve të tyre. Tani është përgjegjësia e zyrës së tabligut dhe të edukimit që të përfitojnë nga kjo. Allahu i lartësuar u shpërblef të gjithëve, i shtoft ata në përullësi më shumë se përpara. Mos ndodht që duke bërë një punë të fillojnë të krenohen, por ata të kenë përullësinë ndaj Zotit më shumë se përpara. Allahu ashtu siç Mesiu premtuar e Islam ka thënë, përullësia dhe modestia janë shumë të domosdoshme. Allahu i lartësuar na mundsoft të gjithë ne të kemi këto virtyte. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى